Kjo e mërkur nuk ka siela as një rast të rritë të infektuar e shme COVID-19 në qarkën Dibër. Vetëm një ditë më parë në këtë qarkë ishin 4 rastet të reja të dala pozitive me koronavirus, ku dhe u shënua vatra e parë në bashkin e klosit. Dibra ishte me 2 raste, bulqiza një dhe klosi me një rast. Specialistët e njësive vendore të kujdesit shëndetsore në këto bashki nisen me njëherë gjurmimin e kontakteve të personave të infektuar, ku janë marë tampon dhe janë dërguar për analiz në Institutin e Shëndetit Publik në Tiranë. Nga raportimet ditore të bura nga Ministri e Shëndetsis, qarku i Dibërës ishte para se të reja, duke vijuar të jetë me 19 të infektuar aktiv. Një tjetër i mirë i dhonë një ditë më parë ishte edhe numri të shëruarve në pes. Këta persona janë raset e para të dala në matë me datë 29 qëshorë. Me gjitha të, personat e infektuar do të vijuar në karantinën dhe i sa të vërdetot përfundimisht që janë shëruar nga COVID-19. Dhe i tani numrin më të matë të rastave të personave të infektuar me COVID-19 e mbanë bashkia dibërë.